Babai i arkeologjisë shqiptare Vangel Toçi, nderuar së fundi me titullin e lartë nderi kombit, duket se flet tashmë në ambientet e amfiteatrit antik. Zbuluesi i këtij monumenti kulture është lënë jashtë vëmendjes edhe në atë që mund të quhet shtëpia e tij. Emri i Vangel Toçit është i lidhur ngushtë me Durrësin, ndonse qyteti i lindjes ishte Elbasani. Amfiteatri i Durrësit, më i madhi dhe më i rëndësishmi jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkan, nuk ka një hapësirë të përshtatshme për të nderuar qytetarin e nderit të Durrësit, Vangel Toçin. Një monument i vendosur shkujdesur në ambientet amfiteatrit, treguesi mos vlerësimi të trashëgimisë kulturore. Një promemorie që nuk e gjeti vendin e duhur as në 100 vjetorin e lindjes të arkeologut vizionar në tetor të vitit 2020. Një monument i lënë përgjysëm që i shtrirë të kujton sarkofagun, i cili jo rallëherë shndrohet edhe në stol për vizitorët. Një keqardhje që nuk mund të shprehet me fjalë mbi mungesën e vlerësimit jo thjesht të zbuluesit të amfiteatrit antik Vangel Toçi, por të gjithë trashëgimisë kulturore që nuk na mungon, por e çvlerësojmë çdo ditë.